Quindi tu bene a quindi gamer, mi ricordo nel GameCast TV, tu in a me Orbin, Lizzy, Nightwan, Metzin, Bebe, nel dhe Spiderman. Kusho Nightwan, së është mërë këtu ej? A jo? Po, a... Duheni me ditë që është mi përdor këto. E, që është dhe zë qaj e turbo me? Me letë tre bat, letë tre. Analogën e... Analogën e shtyp. Me svirin. Aaaa. Aaaa. Edhe ju shpejt në gini ik nekët më burë. Me në dhukin. Apo mëjn. Ku. Ka dole se nështë e i kod do gjampa se duhet mi përdorë në qëto. Qëre bebi tu jep krejt kështu. Qysh unë e pesti në vend vlo. Qysh. Par shmencije. Ku ku. E ju tret pse u largut që ka shpejt bre. Oh you fucking pussy. Ha, një e hongër. Një e hongër. Mongula. Që edhe Lisi, hongër? Beba e, qërë beba. A ti ke mas me Lisa? A, mira, mira. E Goga i pari, a? Hajde, hajde, invite. Hol this. Hol. Qërë me cita ka zëjnë i fore, sash. Qësh mërë vla që varo kjo gar... Gago, gullu di ka më standin. Nuk mandina. Hajde, hajde, invite. Gullë. Gago, meru me këtë jaran të undin, bë. Bërë mërë ti, ju go ga i full. Su ja kena një zbur. Ja kena një zbur. Aje, falë me të burë. Qia. Aja, aje, pander. Ja, ja. Where did you been, my friend? Huh? We are now on playlist. Yeah. You must join and then you wait and then you play. Yeah. They invited Hardipe and I join. We are on race now. Hey, kape mor ngullu dikush edhe me këto gara burr diçka i kena lshu çshtu. Mo. Pse jote te krijove? Këtu kush po deli pari, s'kish... S'kuj pëse që një me pari, a? Jo, jo, po... Qera kjo, Arbe, qera kjo... Ikë mëre... Ikë mëre... Qeshe kje... Në kashkje... Arë, bjeri... Fryë, Arber, fryë! A, fryë te, mos... Jo, vëllë, unë e zdu peru i këta... O, o... O qeno, mqit e jasht rrugje, pasha zotën mqit i pi rrugje. I shala nuk mqit se ku me t'mytej. The session yes. You're trying to join is private, you will need to be invited. Okay. Okay. Po s'moj tash, që tash? Si t'kryet kjo e aqej? Që si tash more? When you finish, just invite me. Okay. Yeah. I burr, hey. Me këto gara drunit. Fucking you mother. Kjo mirë se si të rëzosh e merë shpicin me një herë. Goodbye bitches. Prit Gago, prit. Ua, gjesh për kumë të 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 shtyë një pash zote. Rëpëllohet vetë ti. Mon këthes! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Që u... Dikush? Që ashtu se ju komo afartonve? Mytëni! Dikush shkoj pi rrugë, a? Ha! Ha ha ha! Bravo! Po që kjo po lypet? Pse i katër ti mëre? Po që kjo po lypet? A, ki mungull, kush e pari që aty e? Fall, fall! One, one, bats! Ka për mërë kja ti, pari me Nightburr! Ka për mytë e vetën. Pare e atë mërë... Qeke. Shtrej që aty. Mytë... Futja, futja bust në këthej, si! Po, po, ani nesër, ato. Futja mërë bust në këthej, në gotë i aroni. Nesër, pasat. Nesër, nesër. Atësër. Ha të në zëne. U të në zëno. Mo, mërë, ej! Kuku! Sa ofër keshe? A rodi kusha, bravo?
Dikush dul pi asine. Ku qa u bo mërë ton kështu. Ku ku. Aje pas kanë dreqë vetë boostini. Hajde, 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 bjerë. Bjerë veç më surë tullo. Se zemrën të ho shpirtin. Mushu, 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 mushu gaz. O kled. Rutullohu mëne, ani tha i kom. Ani tha i kom këqyrë këto gara. Venë se me thoni i kom lujt, këtë tha i kom këqyrë. Pasha, ani zët i kom këqyrë. Me lujt si kom lujt. O, ty nuk besohet, zemër. Kuku, qëre si Rocket League ja futët e nelke. Po të ngutë si për zemër. Qa, qa, qa ashtu. Veç mos të mërtulohet se s'kom qef. Futja bust në kthesej. Futja ti? Unë i pjafus. Dikush o kam afrohet lisi. Ja futa une. Në kthes ja futa, a? Po. Qa e, ej? Bravo. Qëtu ke të më... Orbi u kon të më gjujtë qëtu ma herët. Qëre lisi ku më ka afru? Lis pisi, shumë ja ka mërë... Dorën shtynë me gorave që kë... Lisi. Qërë li sveç bone shtyve. Po të bëj be. Ah! Ah! A ungule pak. A ungule pak. A ungule pak zemër, ah? Ani. Shkoj me garën tjetër, ajde. Dole farja. Me njerë vazhdoj me garën tjetër, na. Rybac. Teshti me mshtyve dhe hemëre lis. Hemëre lis. Qëre ku jonë bocat kësi nitros, mbas. Used with... Press analog. Ishala kem fat, që tash... Bocat e plinit. Me bus me përdor. Qëre bebi... Bebi së ka e len... Ej, mutaz! Bebi së ka... Bebi... Mo bebi mos shtuj o njeri palidhje. Kangull, fort. Shtu i qështu e të qështu e të? Jo, bre, burë. Jëtë një më shpejt pasher. Kjo mirë, kjo mirë. Tash e doni përfundon, se s'ko... Fucking fast, bitches. Mo! Mo, marë më suru të lo! O, e drejt? Do kjo maj... Pres... Që kjo e doni o ka e zburë, që kjo ka ushtru, të natën ka ushtru e doni. Ha! Se ka prek boosti më doket, ro! Ro e doni si se ka prek boosti më doket! Kuku, ku në të shku në snejm? Qara kjo kledi, ku je ka donë bre burë? Kledosh! Ho! Në vend jom nalë! Mo mërë se vend jom nalë! Qara kledi jom nalë! Hade se so shumë, hade se so shumë. Jes, nuk o qa shëmë e. Mo mëra e kuku qëfar gabimeve ku mboj e. Qa qa pishoj, pishoj i pari kesh. Pu! Lojen. Mushu, mushu, mushu dhe të gjompi. Qa ashtu. Ngullu dikush bre atje ku, ku qësh jëm të fluturu. Dy herë njëti në rrë një ngull. Dy herë e bona gabime mërë burë. Rusë më gullësh nga. Nga rik. Nga rik. Edhe më bu më ngullë dërë njëti në vend, dhe, ma e din atë punë. Lis. Ngullë ti, ha? Jo të kom ngullë ty. Fucking shit. Ate ngullën ju dytë, mës asine. Ja, loj, batë, zërë më ngullë. Hajt, lyje pake, lyje pake, ato në nështë të bjenë malet, mungu. Ku, busti po të ambush, krejt shtu. Ku po nek? Koko, jo. Ku,
qovë. E, për këllë boost, wow. Uo, kushtetit qëta, bro. Fucking shit, bro. Turret në java. Vaj, shetë sajnë, vaj. Tja fu ta boost në ajre. Hallo, tas. Hajde, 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 hajde. Hajde. Qëra i kledi ka është. Mo, më suru të lo! Qa o bo, klet! Qa o bo, klet, që unë e i dyti, jo me klet! Kleti ki u shtru, a? Ki u shtru, klet! Pashë, një zdo t'ju. Hadu, këthuj me garën e tret, nitro ti kina mbush. Orbe, e këtu në zemrë? Qëtu ju? Ade, ishala kini fat. Ishala kina fat. Këtu kush po të nëzë një pari... Panther! Në u me... Ha, dikush shkoj. Dikush shkoj. Kush u dollë prej rrugë aty? Ha, kur kush së ka... O jam tunel së të me nga... Ha, që mu ka afru që kë... Don't touch me, Panther, please. Fucking always spinning around. Touch him. Touch him. Touch him really good, good, good. I katërt jo me, opet kleti i parja? Po, po, pa s'ko. Më zbaj gare. Ti i pas ke ushtru bre burë këto të natë, ha? Diku shkoj. Po, po, po. Diku shkoj hongër. Ade, veç edhe... që të dytin të akallojmë edhe që të Gjermonin dhe ta le këtë edhe një mësh me akallu, halav e, që ta është këtu, o kë ha një farë, aha aha aha, aha, aha as ju murë, as një jara që kjo këthes juve dyve mo kuku, qëfar nitro e futja nitro qëtash, që ashtu zemra jeme. Ha, kledi, urutulu, urutulu, a jo. Ja, ja, fitova. Albert, peace, my friend. Bo, bo, peace, peace. Ik more që. Po nuk t'kom prejk, pasha zote nuk t'kom prejk. Aha, për pak, ej. Valla nuk t'kom prejk. Për di, e di, po për pak thash. Bravo, bravo! Night one, ej, majmumi. Haj, marrë për shumë mirë për përdo që ishte një trët mërdjallë. Mo! Yeah! Mo zbajgar, ej! Ku, zdija zvet ka jam hi. Touch it really... Në këthes edhe për përdori, ej. Kaja bas, vesh më një mëna ja. Kaja e kled? O, të tuneli i të rejtë të kabu ka stash. Psa, pi në gjeti tunela ta? Po. Bravo. Drejtov, drejtov, drejtov! Qa ashtu shpirt jem, deri qëta shem të igro kështu. Ekstra. Kuku! I'm fucking always spinning. Ha, shkoj kledi, shkoj kledi. Nice. Makalo, makalo. Tash makalo edhe ky. Mushu nitro. Mushu nitro, mos u flej. Ah, më çet naj duani na tur shku krejt komplet. Ha, rutulu. O, klet, mos të mprek. Ajde. E të smore shko flej. Kuku, lap 2 e. Mo, mos rrutu atash. Bravo. Që ku m'kallaj. Qare qabona. Që ku m'kallaj. Me të si pritë mëj. Vete këta, apo të pritë, se une... Jo më të igra si kur budal që tu e. Q
Qajos, shpirt, ja, urutulu, yes! Yes! Po s'ko mëre! Bravo! Bravo, Knight! Po s'ko mëre veç po s'urutulu, që shqim të igra këto e si mu kon ma pa jeme, ja? Si me pa ndrejsh unë e vetë këtë map. Fucking shit. Qa ashtu qenë kresa? Veç zduhet me gabu, me bo me gabu, m'kallojnë e. Gabo, gabo, ej. Jo, valla. Gjeto të tonë ty? Nuk e kom... A gabove, a? E, mërë! Bravo, qa ashtu ngulluni, te kom qëtë vend par, osiguration e kom. Bac ti tu ku ke krejt. Baksuz tu i njej në burë. Baksuz e i. Të da mare pit barin 4 të njejt, që është kjen? Sko dert, ajo pjesa lojës është zemra e me. Po po pjesa lojës. O jëm tu e lypë që të nitro ka është, ka së është, a? Night One, pritë me i nëzojmë ata. Me prit, me t'prit, a? Me t'si? Urna zemë. Bac, a di që shumë t'u igro? E shenë video, shumë profi jëmë t'u igro që t'ma, pa? A më nëshmë ngull di ka, ej? Po isha ngull, po jëmë ka pritoj, burë. Jëmë ka pritoj, besëm, ja. Qa ashtu? E kom dzon një pozit. Ekstra. Ha, unko, jo, jo, jo! Peee! Kusho ha vërmet ashtu? E, kë kënaj dvon një qi. Ma! Se mu ma qëtë i 4 t'i 4. Se i 4 t'i e? Po ma. As. Këtë të ngullë mëre kërë Night One njere. Ungullaj po aj e lunë aj djallë. E lunë mirë. Po kërë po fleken këta. Ku shumë mu kini afru mërë djallë. Shumë mu kini afru. Ishala o finish i sa ma shpejt se... Qashtu! Po shiet finish i! Po shiet la finish! Po shiet la finish! Bravo! Kjo ishte e tëra për këtë video sot. Na vazhdojmë kismet video në tjetër edhe shijim video në arshme. Jeni më të mirë.